metoda të tilla e vetmja gjë që nuk preket është qeveria. Këtë mesazh kryeministri Edi Rama e ka dërguar nga Berati, ose siç e cilsoja ai ndryshe, zemra e të gjithë organizmit elektoral që lidhet me LSI-në. E pikërisht nga ky qytet, Rama nuk kurseu thumbimet për Monika Kryemadhin. Punë së prapti është ajo, po datë punë së prapti nuk e bën lulje, bën Monika. Se t'ishte bër lulin, e kështë mbyll, e kështë fut gjumë dhe në 2021-in. Në takimin bashkia që duam, Rama u ndal dhe tek arsyet sepse opozita e ka ndërmarrë këtë veprim, i cili sipas tij dëmton shqiptarët. E para, reforma në drejtësi, dhe e dyta, zgjedhjet. Do dorëzojnë bashkinë e Beratit, do dorëzojnë bashkinë e Kuqovës, do dorëzojnë bashkinë e Skraparit. Të treja, do t'i dorëzojnë pajsisht. Tani, jo për ne nuk hymë zjedheve, unë them që do hymë, po nuk hymë. Që problem ka? Ne i kemi ndarë gjërat. Luli me Monikën, Monika me Lulin, ne me njerëzit, njerëzit me ne. E në fund Rama ripërsëriti qëndrimin e majorancës. Që këtu nuk është çështja se çfarë duam ne. Këtu është çështja se cila është detyra jonë. Detyra jonë është t'i qëndrojmë besnik kontratës që kemi me shumicën e shqiptarëve që na dhanë mandatin për të qeverisur punët e vendit deri në vitin 2021.